Elif, Lam, Mim. Ky është libri që nuk ka dyshim në të. Është udhëzues për ata që janë të devotshëm, të cilët e besojnë të fshehtën. Mund që ju ta urreni një send, e ai është shumë i dobishëm për ju, dhe mund që ju ta doni një send, e ai është dëm për ju. Allahu e di e ju nuk e dini. Njeriu, edhe pse mund të pretendojë se nuk beson në gjërat metafizike, apo se i beson vetëm asaj që e percepton përmes shqisave të tij, thellë brenda vetes së tij gjen një ndjenjë e cila kohë pas kohe e shpihet drejt ides se ajo që vepron mbi shqisat e tij nuk është e tëra që ekziston. Kjo është diçka me të cilën është e pajisur çdo krijesë njerëzore dhe besimi në të fshehtën është një element themelor i Islamit. Cili është kuptimi i nocionit të gajbit? Çfarë do të thotë të besosh në gajb, pra në botën e fshehtë? Zoti xhaleshanu në Kur'an urdhëron e thotë, thuaj, askush, as në qej, as në tokë nuk e di të fshehtën përveç Allahut dhe as kur do të ringjallen. Fjala gajb në fjalorin e gjuhës arabe do të thotë e fshehtë, diçka e padukshme. Por se si fjalë përdoret edhe si mbiemër, edhe si folje, edhe si emër. Për shembull, për herë të parë, fjalën gajb e ndeshim në Kur'an në surën Bekare, në ajetin 4 të surës Bekare, ku Allahu xhaleshanu thotë elledhine yu'minune bil gajbi. Pra Kur'ani është udhërrëfyes për ata të devotshëm, të cilët besojnë në të padukshmen, të cilët besojnë në gajbin, të cilët besojnë në të fshehtën, sepse ka argumente logjike dhe fetare. Në nocioni i gajbit ne nënkuptojmë gjithçka që nuk arrihet të kapet nga shqiset e njeriut. As të dihet nga kurkush, nga askush përveç Zotit, apo në qoftë se Zoti nëpërmjet shpalljeve të tij, nëpërmjet profetëve të tij na e ka bërë të njohur. Ku përdoret si folje, këtu kuptimin, domethënë, merr që si përpara jush, si dhe vetëm apo në një bashkësi tjetër, të devotshmit janë ata njerëz të cilët flasin po një lloj, besimin e kanë po një lloj. Ata edhe nëse nuk e shohin profetin, e besojnë atë, ashtu siç nuk e shikojnë Zotin, por që e besojnë atë. Në rastin kur përdoret fjala gajb si emër, atëherë këtu është në kuptimin e zemrës. Pra, të devotshmin, të përkushtuarit janë ata njerëz të cilët i besojnë në gajbin me zemër. Domethënë, atë që i flet goja e ka dhe në zemër. Ndryshe nga hipokritët, të cilët besimin e kanë në fjalët e tyre dhe jo në zemër. Për sa i përket në kuptimit të fjalës gajb në literaturën islame, domethënë si terminologji, mund të përmend këtu fjalën e profetit ton sallallahu alaihi wasallam, kur u pyet nga Xhebraili se ç'është imani, ç'është besimi, dhe ai u përgjigj: ti besosh Zotit, ti besosh engjëjve të Zotit, librave të tij, profetëve të tij, ditës së gjykimit dhe përcaktimit të Zotit, që gjithçka që ndodh ngjan me përcaktimin e Allahut xhaleshanu. Këto janë dhe shtyllat e Islamit, këto janë kushtet e besimit që një besimtar të besoj duhet me patjetër që të gjitha këto 6 kushtet e Islamit t'i pranojë. Besimi në gajb, pra në botën e fshehtë, na vjen dhe na shfaqet në disa lloje. Cilat janë këto lloje të gajbit dhe çfarë përmbajnë ato? Sa i përket llojeve të gajbit, mund të ndajmë në 2 grupe. Pra, i pari, gajbi, gjëja pra që Zoti xhaleshanuhu botën e fshehtë e ka treguar nëpërmjet lajmit, nëpërmjet shpalljes hyjnore, pra revelatës hyjnore. Këto gjëra Zoti xhaleshanu na mundsoi që neve t'i mësojmë, t'i njohim nëpërmjet shpalljes hyjnore. Ndërsa grupi tjetër, sa i përket gajbit,
është që Zoti Xhaleshanuhu nuk ja ka treguar askujt prej krijesave të tjera, ku thot në Kur'anin famullar, dhe tek ai ndodhen qelsat e botës së fshehtë, e fshehtësisë, të gajbit, që nuk e di askush tjetër përveç Zotit Xhaleshanuhu. Njerëzit e dijes kanë bërë kategorizime të ndryshme lidhe me gajbin, por në qoftë se do të bëshim një përmbledhje të këtyre kategorizimeve, mund të themi që kemi të bëjmë me gajbin e përgjithshëm, pra kemi të bëjmë me atë gajb ku me atë të fshehtë ku, siç e thamë më parë, shisat njerëzore nuk arrin ta kapin. Vetëm kur Zoti ka dashur na e bëjmë dije nëpërmjet shpalljeve të ndryshme, veçanërisht Kur'anit, nëpërmjet profetëve dhe veçanërisht profetit Muhammed alayhis salam. Këtu kemi të bëjmë për ekzistencën e djajve, ekzistencën e botës tjetër, ekzistencën e botës shpirtërore në përgjithësinë e vet, dhe këtu kemi të bëjmë me gajbin e përgjithshëm. Por brenda këtij kategorizimi kemi edhe një lloj gajbi, le të themi, ku Zoti nuk ka dashur të ndajë me kërkënd dhe mbetet tek njohuritë e Zotit vetëm, kur kush nuk e din. Këtu mund të themi për ditën e Kiametit, dhe në surën Enam Zoti thotë që qelsat e të fshehtës janë vetëm tek ai dhe kush nuk mund t'i di tjetër. Pjesa për shembull kur Allahu Xhaleshanuhu urdhëron krijenjën Xhebrail për t'i përcjell mesazhet e veta profetit ton apo profetëve, të gjithë të dërguarve. Kjo revelat hynore që merr Xhebraili e merr dhe e përcjell tek profeti ynë sallallahu alaihi wasallam. Pra, nga gajbi mutlak doli në gajbin e zbi. Pra nga e fshehtë absolute që ishte tek Zoti, atëherë tash disa krijesa e din. Pra e di profeti ynë sallallahu alaihi wasallam. Përveç kësaj kemi edhe një e fshehtë relative që mund t'i themi, që është me anë të frymëzimit, ose në gjuhën fetare quhet ilham. Dhe kjo zbret në zemrën pa ndërmjetësues, pa ëngjëll, zbret direkte në zemrën e njerëzve të cilët janë të afërt me Zotin, sipas kapaciteteve dhe aftësive të tyre. Këtë don Zoti dhe dozën e zbritjes, mënyrën e zbritjes, pra Zoti Xhaleshanuhu e zgjedh në këtë formë. Por, në ndryshim nga e para, kjo është një dituni tjetër që nuk është kushtëzuese. Pra, qofse shpallja hyjnore, revelata hyjnore që përcillet nëpërmjet profetëve e kushtëzon njeriu të besojë, është një dituri objektive dhe kushtëzuese për njerëzit. Kurse ilhami është një dituri jo kushtëzuese dhe objektive. Përveç këtyre kemi edhe një grup tjetër, qofse mund ta quajmë grupi i dytë i diturive gajbën e zbi, domethënë është i diturive e fshehta në mënyrë relative. Ktu bëhet fjalë për disa njerëz intelektual, qofshin shkencëtar zakonisht, të cilët me zell dhe përpjekje të tyre punojnë në fusha të caktuara të shkencës, por duke respektuar ligjet e Zotit, duke respektuar të gjitha shkaqet në mënyrë metodike. Dhe Zoti Xhaleshanuhu për hir të këtyre përpjekjeve që ata bëjnë në fusha të ndryshme, Zoti favori Allahut Xhaleshanuhu, do të thonë, zbret tek këto njerëz dhe nga gajbi mutlak dalin përsëri tek gajbin e zbi. Kjo është një favor i Allahut pa që kërkon ta zbretësi, domethënë, për ata të cilët përpiqen në rrugë, për shembull në fusha të ndryshme, në fushën e mjekësisë, astronomisë, astrologjisë, teknikës, teknologjisë, domethënë zbulimet që bëhen, pra njerëzit zgjedhin përpjekja atyre, ka pas raste që ata kanë stopuar. Nuk kanë mundur dot, domethënë, por se Zoti me favorin e vet ja ka dhënë frymëzimin që ata të vazhdojnë më tej, domethënë. Edhe ky gajb domethënë zbulohet në këtë mënyrë. Kemi të bëjmë dhe me një kategorizim tjetër, ku thuhet me një pikë tjetër që e kanë kategorizuar si gajbi relativ. Këtu bëhet fjalë për ngjarjet e ndodhur gjatë historisë njerëzore, ku njeriu vetëm se nëpërmjet duke u njohur me ta nëpërmjet librave të shenjtë, ai që tham pak më parë, çfarë i ka ndodhur popujve të mëparshëm, reagimi i tyre ndaj profetëve të ndryshëm,
ne në lidhje me këto informacione apo dije të panjohura, ne mund të informohemi vetëm se nëpërmjet librave të shenjtë. Ky quhet gajbi relativ. Kemi të bëjmë dhe me një lloj tjetër gajbi, ku quhet gajbi jo relativ, ku këtu kemi të bëjmë që mosnjohja e diçkaje lidhet me arsye shkakësore, që do të thotë shkaqet si koha dhe vendi. Për shembull, ne nuk mund të dimë se çfarë do ndodhi nesër, por duke ardhur dita e nesërme ne kuptojmë se çfarë do ndodhi. Pra, kur në momentin që është shkaku kohë në mes, nuk mund ta dimë. Dhe në momentin që shkaku kohë del nga koncepti, aty ne mund të mësojmë se çfarë do ndodhi. Ky quhet gajbi jo relativ. Po ashtu, kur shkaku vend ka hyrë në mes nesh për të bëhe mundur mosnjohja e një diçkaje, në momentin që ne në një hapësirë gjeografike të caktuar për nga largësia nuk mund ta njohim diçka, në momentin që ne shkojmë aty, e meditojmë nga afër, e shikojmë, e studojmë nga afër, aty kuptojmë që është e vërteta dhe në këtë mënyrë një e panjohur bëhet e njohur për ne. Pra dhe ky kategorizim hyn tek gajbi jo relativ. Çfarë rëndësie ka gajbi për një njeri në raport me besimin dhe Zotin? Dhe është besimi në botën e panjohur një faktor për promovimin e vlerave morale? Një njeri që beson në gajb e shikon ndryshe jetën, e koncepton ndryshe atë, sepse ai nuk është një njeri i cili vepron vetëm me një jetesë sa më të mirë, me atë mendimin që çdo njeri normal e ka, domethënë që jetoj sa më mirë, sa më rahat, në mënyrë sa më luksoze, të themi etj, domethënë, por se ai njeri e ndërton komplet sistemin e jetës së tij mbi besimin tek Zoti dhe në botën e përtejshme. Që do të thotë, për atë njeri është shumë e rëndësishme që të kënaqë Zotin e tij, sepse e di shumë mirë që bota është kalimtare dhe di shumë mirë që atë e pret një jetë e përjetshme. Dhe duke e parë në këtë këndvështrim jetesën e tij, ai e ndryshon konceptin e shikimit të kësaj bote, duke futur elemente të domosdoshme që shërbejnë në bindjen e plot ndaj Zotit. Pra ai i bindet Zotit, nuk i rebelohet Zotit, mundohet të jetë i kujdesshëm tek hallalli dhe tek harami, mundohet të jetë i kujdesshëm në adhurimet e tij, pra si në marrëdhënien me Zotin, në marrëdhënien vertikale me Zotin, por edhe atë në horizontale me njerëzit, ai përpiqet të jetë një njeri i mirë, një njeri i përkushtuar dhe i devotshëm, që të kënaqë dhe të marrë pëlqimin e krijuesit vet. Të besuarit në botën e fshehtë është një element kryesor për sosmërinë e moralit të individit. Presupozohet që njeriu është më i vetpërmbajtur, më i disiplinuar gjatë jetës. Presupozohet që mundohet ta ndërtojë jetën mbi binaret e së drejtës, pasi tek ky njeri ekziston nocioni që unë për çfarë bëj, unë për çfarë flas, unë për çfarë qasje të zemrës kam, një ditë do t'jap llogari para Zotit. Dhe ky nocion është një nocion i jashtëzakonshëm për që njeriu të jetë i plotësuar nga pikpamja morale. Po ashtu, njeriu në përgjithësinë e vet, në momentin që ka këtë nocion, është më i larguar nga marrëzitë njerëzore. Sidomos të rinjt janë shumë më të vetpërmbajtur, pasi mosha, pasi pasionet e momentit mund të bëhen shkak për marrëzira, por një koncept i tillë bën që të jetë një i ri, të jetë më i vetpërmbajtur. Po ashtu, ky nocion edhe për moshën e tretë, për njerëzit e plakur, është një burim shprese, pasi ai kupton që vdekja nuk është një braktisje e Zotit, pra një braktisje që i bën Zoti njeriut, por është një fillim i jetës pasosur, një jetë të përtejme. Pra gjithashtu bëhet një element i rëndësishëm që njeriu të jetë më në paqë, më i lumtur dhe një burim shpresës, siç e tham, për moshën e tretë. Këtu ai ndërton jetën
që t'jetë i sjellshëm dhe me njerëzit, t'jetë korrekt, t'jetë një njeri, domethënë që i besohet, një njeri i drejtë, një njeri që nuk abuzon, qofshin këto në aspektin individual, por edhe shoqëror, ose në marrëdhënie tregtie, në shitblerje, por edhe në administrat, në shoqëri, në familje, tek farefisi, domethënë në çdo themi qelisë të jetës, ai mundohet të bëhet një njeri ashtu si dëshiron krijuesi i tij. Por çfarë dëshiron krijuesi ynë? Krijuesi nga ne dëshiron që ne të bëhemi njerëz që nuk korruptohemi, njerëz që nuk vjedhim, njerëz që nuk marrim nderin e të tjerëve, që nuk gënjejmë, që nuk mashtrojmë, njerëz të cilët veprojnë me drejtësi dhe korrektësi. Pra, për shoqërinë, një besimtar është i dobishëm në mënyrë të jashtëzakonshme. Edhe për shoqërinë në aspektin moral, por edhe për punën. Pra, nëse neve e ndërtojmë jetën tonë mbi gajbin, do thotë mbi besimin tek Zoti, atëherë jeta e besimtarit ndryshon rrënjësisht dhe ai bëhet i dobishëm si për veten e vet, si për familjen, si për farefisin, si për shoqërinë dhe për të gjithë ata, duke respektuar vlerat adhetare dhe vlerat shoqërore. Besimi në gajb patjetër që është një faktor shumë i rëndësishëm në ngritjen e vlerave morale shpirtërore, të themi, duke u bazuar në atë që Zoti Xhallashanuhu që në faqet e para të Kur'anit famëlart, pra ku kemi në surën Bekare, thot Elif Lam Mim Dhalikel Kitabu La Rayba Fih. Pra Elif Lam Mim, ky është libri në të cilin nuk ka asnjë dyshim, nuk ka kurfar dyshimi. Huden lil muttaqin, është udhërfyes për kë? Për të devotshmit. Është fjala për besimtarët. Më pas pason ajeti shumë domethënës, ku fillon Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Pra, kush janë këtu tani të devotshëm? Kush janë ata që kanë besuar? Thot, e para, pra, si cilësi e parë e këtyre njerëzve të devotshëm vjen besimi në ghaibin, besimi në të padukshmen, pra besimi në të fshehtën, ku thot Alladhina yu'minuna bil ghaib. Nuk filloi me namazin, nuk filloi nga ata që nesër do t'japin, do të shpenzojnë, do t'japin lëmosh, sadaka, zeqat, por filloi duke thënë të devotshëm besimin e kanë në gradë të lartë, ata të cilët besojnë në të fshehtën, e falin namazin, pra kryen faljen, dhe nga ajo që i kemi furnizuar neve, nga pasurit begatit që u kemi dhënë atyre, ata shpenzojnë me atë. Pra nuk erdhi e para falja, nuk erdhi lëmosha, sadakaja, ndihma, por si cilësi e besimtarëve të denjë të devotshëm, që në fillim erdhi cilësia se ata besojnë në të padukshmen. Është një urdhër i Zotit Xhallashanuhu. Dhe besimtarët sa herë çojnë urdhrin në vend, do të thotë se tregojnë që kanë vlera të larta morale dhe shpirtërore. Do të thotë që jetën e tyre e ndërtojnë sipas asaj që ka vlerat më të larta që kërkon Zoti Xhallashanuhu për besimtarëve. Shpesh në jetën e përditshme mund të hasim njerëz të cilët pyesin ku është ai. Kam për qëllim ku është Zoti. Si do të përgjigjeshit ju kësaj pyetje? Me të vërtet, Zotin ne nuk mund ta shikojmë. Nuk mund të shikojmë për disa arsye. E para, vetë struktura e ndërtimit të trupit ton nuk e lejon, pra kapaciteti jo nuk e lejon një gjë të tillë, sepse njeriu është ndërtuar i kufizuar nga shumë aspekte, pra si nga aspektin e mendjes, si në aspektin e syrit, dëgjimit, nuhatjes, shijes e të gjitha këto. Po të vëmë re për shembull në një hapësirë shumë të gjerë, ne do të shikojmë sikur qielli po thithet me tokën. Ndërkohë nuk është ashtu. Por se rrezja e shikimit ton shkon deri aty. Po kështu është dhe me dëgjimin dhe me nuhatin dhe me të tjera. Pra, dua të tregoj që të gjitha shisat tona janë të kufizuara, mendja jonë është të kufizuar dhe nuk mundet që një krijesë e kufizuar të konceptojë dhe të perceptojë krijuesin e vet që është pa kufi. Mund ta shtjellojmë në disa pika të rëndësishme, por neve do të ndalim këtë tri më të rëndësishmet. E fillojmë së pari me ajetin kuranor ku Zoti Xhallashanuhu thot La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar.
Pra shikimet nuk e vëzhgojnë, nuk e shohin dot atë, është fjala Zotin xhallashanuhu, ndërsa ai i shef të gjitha. Tani, 3 pikat kryesore që neve mundohemi tani të gjejmë përgjigjen në këtë, mund të themi se e para, formimin që Zoti xhallashanuhu neve na krijoi, nuk kemi kapacitete për ta parë Zotin xhallashanuhu, Zotin e madhërisëm. E dyta, jemi në botën e sprovës, Dhe e treta, për të kuptuar një gjë, patjetër që neve duhet të mësojmë të njohim të ngjashmen ose të kundërtën e saj. Kemi rastin e profetit Musa, a.s. Profeti Musa është një profet i cili ka biseduar drejt për drejt me Zotin, duke ndëgjuar zërin. Njëherë profeti Musa i bën pyetje Zotit: "O i madhi Allah, kam dëshirë të shoh." Zoti i përgjigjet: "A nuk beson o Musa?" "Jo," thot Musa, "unë besoj, por duhet të kënaqet zemra," thot. Atëherë Allahu xhaleshanu i thot: "Ti nuk mund të më shohësh mua, por shiko tek mali. Aty do të shfaqet madhështia ime." Dhe kur Musa shikon tek mali, mali bëhet thërrime. Bëhet thërrime sepse nuk e duron do të shfaqen e Zotit tek ai. Dhe Musa a.s. aty në atë moment i bit fikët, dhe kur përmendet, atëherë ai kërkon falje. Jemi në botën e sprovës. Këtë botë për neve është një provë e madhe, të themi, që do të thotë, nëse Zoti xhallashanuhu do të shfaqej para neve, nëse çdo njeri do ta shifte Zotin xhallashanuhu, atëherë nuk do të ngelte më nevoja që njerëzit të besojnë në gajb, ose janë besimtar apo nuk janë besimtar. Në mënyrë direkte, përderisa shohin Zotin xhallashanuhu, shohin madhështinë e tij, shohin bukurinë e tij, të gjithë njerëzit do të besonin. Atëherë nuk do të ngelte më, nuk do të mbeste njeri në fytyrën e tokës që do të ishte jo besimtar. Ose të marrim një shembull tjetër, të themi, nëse mësuesi u jep në provim pyetjet nxënësve të tij dhe më mbrapa fillon i shkruan në tabelë të gjitha përgjigjet që ka, atëherë nuk do të ngelte më esenca ose kuptimi i provimit ose i provës që i bën mësuesi nxënësve. Edhe nëse do të përpiqemi të shtrydhim mendjen, logjikën tonë se si mund të jetë Zoti, edhe këtë nuk të arrijmë dot. Sepse nëse neve sot mund të bëjmë një perceptim të një gjëje, e bëjmë vetëm në momentin kur kemi përngjasime apo të kundërta. Për të njohur diçka, për të prekur diçka, për ditur diçka, duhet të ketë edhe të kundërtën ajo gjë. Që nëse nuk do të ishte të ftohtit, nuk do të kuptonim të nxehtit. Ose nëse nuk do të ishte drita, nuk do të kuptonim edhe errësirën. Pra, Zoti xhallashanuhu u dha njerëzve këto forma dhe përderisa nuk ka të ngjashëm, siç thot në Kur'anin famëlar, lejse kemithlihi shay, nuk ka të ngjashëm ai. Kemi edhe pjesën tjetër që njeriu nuk mund ta shikojë dot Zotin për vetë faktin se kjo botë është botë e provës. Duke qenë e tillë, edhe Zoti ka përmendur shumë mirë në Kur'an që kjo botë është krijuar për të parë kush do besojë dhe kush jo, për dalluar të mirën nga e keqja, të drejtën nga e shtrembra, të dobishme nga pa e dobishme. Zoti xhallashanuhu nëpërmjet këtyre neve kuptojmë edhe një herë, sikur besimtari i kërkon të besojë në gajb, të mbështetet në atë që Zoti xhallashanuhu e zbriti në Kur'anin famëlar, të bazohet në atë çfarë kanë ardhur lajme për transmetime të sakta nga ana e Zotit xhallashanuhu nëpërmjet të dërguarve të tij, profetëve të tij, pra njerëzve që ka zgjedhur Zoti xhallashanuhu. A mundet të themi që diçka që nuk e shohim nuk ekziston? Nga vetë përkufizimi i gajbit, ne theksuam që shqisat njerëzore nuk arrin të kapin gjithçka. Dhe si rrjedhoi, dimensioni ynë i të shikuarit, i të parit, është i kufizuar. Nuk mund të themi që me që nuk e shoh, nuk ekziston. Nuk përbëhet një lidhje e tillë. Pasi ne jemi shumë të kufizuar, madje për njerëzit kanë qenë shumë gjëra të panjohura më parë. Po flas për botën e mikroorganizmave. Ka qenë një botë e panjohur. A ekzistonte më parë? Ekzistonte. Shembull mund të japim ligjet e funksionimit të natyrës që ka vendosur Zoti. Për shumë njerëz, për njerëzit para nesh, këto ishin ligje të pazbuluara, ishin të panjohura, ishin një gajb.
A ekzistoshin ligjet? Argumenti që ata nuk I shikonin nuk përbënte argumentin e mos ekzistencës. Të njohësh Zotin, më parë do të duhet të njohësh veten. Sa I drejtë është ky konstatim? Njohja e vetvetes konsiston në atë të njohësh qëllimin dhe synimin e vërtetë të ekzistencës së njeriut. Që do të thotë të lexosh mirë rrugtimin tënd, nga lindja, jeta, vdekja, pas vdekjes. Të kërkosh përgjigjen e pyetjeve nga vi unë. Pikëpari kush jam unë? Nga vi unë. Ku po shkoj dhe për çfarë jam? Dhe vetëm se duke kërkuar këto, duke ngritur këto pyetje, domethënë njeriu arrin të dalë jashtë të mendurit të vetes vetëm si një qenie fizike. E konsideron vetëm mundohet përpiqet të kuptojë që është dhe një qenie metafizike. Në momentin që njeriu e merr arsyetimin mbi veten me dimensionin fiziko-shpirtëror, arrin që të kuptojë të tërë arsyeën e ekzistencës së tij. Përndryshe, dhe kjo të ndihmon patjetër për njohjen e krijuesit. Duke u bazuar përsëri, disa njerëz, disa besimtarë mendojnë që është hadithi profetit sallallahu alaihi wasallam, por edhe pse nuk është hadith, është fjalë e mirë ose vjen të themi nga thënjet e prishve të besimtarëve, pra e Omerit radhiyallahu anhu ku thot: "Men arafa nafsah faqad arafa rabbah." Ai person, ai njeri, ai besimtar që ka njohur veten, do të thotë që ka njohur Zotin. Çfarë do të thotë kjo fjalë kaq kuptim plotë? Do thotë që një person cili e din nga ka ardhur, e din qëllimin e krijimit, din detyrat që ka karshi Zoti xhallashanuhu, din misionin e tij që Zoti xhallashanuhu e krijoi atë në tokë. Ai do thotë përderisa ka njohur veten, ka njohur detyrat e veta, njeh edhe Zotin xhallashanuhu. Një person që nuk merret me veten e vet, një person që nuk di të tregoj ose të themi të përfaqësoj Zotin xhallashanuhu përderisa jemi me këmbës të Zotit xhallashanuhu në fytyrën e tokës, ku thot inni ja'ilun fil ardi khalifa. Vërtet unë kam krijuar në tokë, kam zbritur në tokë një krijesë e cila do të më përfaqësoj mua. Kam lënë zëvendës timin në tokë njeriu. Dhe njeriu si do të arrijë tek besimi në Zot? E para, duke u bazuar në veten e vetë, duke u mbështetur tek vetja, duke e ditur qëllimin e krijimit të tij. Njeriu, për njerëzit që thellohen në mendime, se Zoti e thotë dhe në Kur'an, li ulil elbab, për ata që mendojnë, e fela ya'qilun, a nuk logjikojnë ata? Ose e felat të fekurun, a nuk mendoni ju? Pra Zoti kërkon nga ne, ndryshe nga krijesat e tjera, që të vëmë mendjen në punë dhe të thellohemi në mendime. Se vetëm duke u thelluar në mendime, neve jo vetëm e gjejmë Zotin, por edhe besimin e rifreskojmë her pas here, duke menduar ato çfarë ka krijuar Allahu xhaleshanuhu. Njeriu thellohet fort tek bota e mendimit të vet, thellohet fort në këtë mënyrë në botën ndjesore, që është një botë shumë e larmishme. Madje një dietar thot ku njeriu në vetvete është një botë e vogël. Ka shumë gjëra për të medituar brenda vetes dhe të gjejë argumente pafund për ekzistencën e Zotit. Pra, kjo është ajo që thuhet që në momentin që njeriu njeh vetveten, njeh dhe krijuesin, ose njeriu nëse nuk njeh vetveten, nuk arrin të njohë krijuesin.